Vetëm thellimi i bashkëpunimit mes vendeve të rajonit përshpejton rrugën e integrimit ballkanit perëndimor për NBE, deklarata është bërë nga kryeministi Edi Rama gjatë konferencës për Evropën juglindore të mbajtur në Tiranë. Europa juglindore, Ballkani përkatësisht nuk po ecën drejt Bashkimit Evropian në mënyrë homogjene, dhe se vendet e rajonit kanë sot ritme të ndryshme, jo në sensin e vullnetit dhe të aspiratës së shprehur për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, por në sensin e marrëdhënieve mes qeverive dhe sistemeve të brendshme të çdo vendi, që nga drejtësia deri tek liria e medias. Ashtu si kundër, edhe vetë Bashkimi Evropian nuk po ecën drejt finalizimit të projektit as në mënyrë homogjene, por edhe as në mënyrë të vendosur. Nga njëra anë kemi sfidën e ecjes drejt Bashkimit Evropian si vend dhe si rajon, por nga anë tjetër e kemi të pamundur të mos konstatojmë se vetë Bashkimi Evropian nuk po ecën drejt Evropës. Gjatë fjalës së ditë, kryeministri vuri theksin te krijimi një tregu të përbashkët rajonal. Treguzat e përmirësuar në tërësi për gjithë rajonin janë shumë pak, janë qartësisht shumë pak për një treg të përbashkët dhe një rajon të mirë integruar brenda vetes si një fuqi propozuese për integrimin e mëtejshëm të Evropës me Ballkanin dhe të Ballkanit me Europën. Në një moment historisë sonë përbashkët, unë besoj se sot Europa e bashkuar ka nevoj për Balkanin, po aqë sa që Balkani ka nevoj për Europën e bashkuar. Shefi qeverisë shqiptare në vizoj se Europa ka nevoj për Balkanin, po aqë sa dhe Balkani ka nevoj për Evropën.